Nën piprat e ndryshëm për zgjidhjen e problemit me Kosovën më shqetësojnë sepse në Ballkan nuk janë shëruar të gjitha plagët. Kështu ka thënë kryeministri i vendit Zoran Zaev në intervistën për Kuririn Serb, duke u përgjigjur për nën piprat e fundit, në të cilat flitet për kufit e ri të Ballkanit. Zaev thotë se jemi rajon i vogël dhe të gjithë jemi të lidhur. Kur BE-ja bllokon Maqedoninë e Veriut, Serbinë, Malinë e Zi, Bosnjë-Hercegovinën dhe Shqipërinë, paraqiten nën pipra ide të tjera radikale. Në pyetje nëse është i shqetësuar për, siç e quan media serbe, propagandën e hapur për Shqipëri të Madhe, kryeministri nuk e mohon, por siç thotë do të ishte vështirë të bëhej në Maqedoninë e Veriut. Ne jemi antare NATO-s dhe me çdo kërcënim për territorin dhe integritetin do të aktivizohej neni 5 nga marrëveshja me NATO-n. Megjithatë, nuk mund të them jo për shkak se definitivisht nuk e dini deri ku dikush mund të provokojë. Për këtë shkak, zgjidhja është hyrja në BE. Kur do të arrim kushtet e Schengenit, atëherë s'do të ketë kufi. Rreth problemit me Bullgarinë dhe blokadën për fillimin e bisedimeve me BE-n, Zaev tha se ekziston zgjidhje për gjithçka, por duhet të gjendet momenti i duhur. Kur në Ballkan ka zgjedhje, ato janë momente të vështira, ndërsa tani zgjedhje ka në Bullgari. Kuptojmë njëjtë sikurse me Serbin, flasim gjuhë të parafër dhe besoj se do të gjejmë zgjidhje të arsyeshme. Kur do t'i pyesim pse nuk na e pranoni gjuhën maqedonase, ata thonë, ne e pranojmë atë realitet, por na lejoni t'i shohim cilat janë rrënjët. Ne kemi histori të përbashkët, gjithë Evropa ka histori të përbashkët, e lere më Ballkani, nga jo histori janë të krijuar popuj, maqedonasit, serbët, bullgarët, kroatët. I pyetur për dialogun Prishtinë-Beograd, kryeministri Zaev ka theksuar se është për një rajon stabil dhe të sigurt, që të mos ketë probleme. Për vendin tonë, tha Zaev, gjithçka që është e pranueshme për Beogradin dhe Prishtinën, është një zgjidhje e mirë që do të garantojë paqe në Ballkan, integrimin evropian, siguri dhe të ardhme për të gjithë bashkësitë etnike që jetojnë në këtë rajon.